Evanier Mimosar Lati, Mesion Ende Yejal. Ende Yejal. Aç, është një përkthelje dëshirueshme, një shikim i ëmbël, një buzë që i shën grot, një lulje njëmë që lindi me emrin ten, një ju që shkëllqen, një gjulli ardhëm ka qili, një tjil që shkëllqen dhe ngru tuken, një thësori që muar, i pshilur një një ishu. Sot dy vite, aroma me bukur e lulles, që ishte në shtëpi u thonë, dhe iku, tash më shtëpi as ka arumë, biti qili pa tjil, hena dhe ju të shuan, si qka që mbiti, eshte vëtëm e rëzira në te, cilat jam strukur, pu numroj sekundat, minutat, ditën e të cilat pu kaluj, pu prape kët asgje, me s'kom dhirë dhe asgje nuk pu ndryshën, dhe risa dhu një dit, të vi aty në parajs, ku ke bjetuar t'i onë që jem. So e mua shpirtim, kur t'u ashtë të shqeruan për në vanë, ishte hera fundit që ne u pomë, ishte ajo ti t'jishte që ka njëri titri ne u mdomë. Tash du që u shkatrua, tash nuk i të qoj du t'me keshila tua. Jeta vazhdojnë, por ju si me parë, jeta vazhdojnë, por me zemër të vrorë. Salot janë të irdhur, ashtë për ty, jeton të plakosur dhe me në zemra me lot në sy. Tani e në krovë në sotit dhe në zemër të parajsës. Tani nga shën galar dhe mundur që ne